One of our biggest potentials is youth. That sounds like an asset, but it could be a liability if we don't invest in it in the right way. Një nga potencialet tona më të mëdha është rinia. Kjo duket sikur është një aset, një vlerë e madhe, një pasuri, por mund të jetë pengesë për liability nëse ne nuk investojmë në të në mënyrën e duhur. 3. Deal with the past. Të merresh me të shkuarën, të përballesh me të shkuarën. Kosovo is governed by the man who fought for its independence in the 1990s. Both the President Hashim Thaçi and the Prime Minister Ramush Haradinaj were leaders of the Kosovo Liberation Army, KLA. Kosova qeveriset is governed, present simple passive, nga burat që luftuan për pavarësinë e saj në vitet 90. Si Presidenti Hashim Thaçi dhe Kryeministri Ramush Haradinaj ishin lidera të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, UÇK-ja që në anglisht KLA. But the past is still a burden. Mr. Haradinaj has twice faced charges of crimes against humanity at the International Criminal Tribunal in The Hague. He was acquitted on both occasions. Last year, a French court refused the Serbian request to extradite Mr. Haradinaj to Belgrade to face war crimes charges there. Por, e kaluara është akoma një barë. Zoti Haradinaj është përballur dyherë me akuza për krime kundër njerëzimit në gjyqin ndërkombëtar kriminal në Hagë. Ai u lirua, le të themi, në të dyja rastet, pa doli pa fajshëm, kur të është kujtë është term ligjor, pra, he was acquitted, nuk u dënua, pa nuk u gjeti fajtor. Në të dyja rastet, vitin e kaluar, një gjyq francez refuzoi një kërkesë serbe për ta ekstraduar zotin Haradinaj për në Beograd për të përballur me akuzat e krimeve të luftës atje. Kosovo itself has agreed to the establishment of a special court in The Hague, which will try former leaders of the KLA for crimes allegedly committed in the 1990s. It seems highly likely that some current senior political figures will face charges. Vetë Kosova ka rënë dakord për themelimin ose ngritjen e një gjyqi special në Hagë, e cila do të gjykojë. Trajtu është sërish në term ligjor për të thënë gjykojë. Gjykojë ish liderat e ushtrisë qëllimtare të Kosovës për krime që sipas të thënave, të pavërtetuara allegedly, të bëra, të kryera në vitet 90. Duket me kogja gjasa, highly likely, se disa figura kryesore politike aktuale do të përballen me akuza. There were moves in parliament to abrogate the court until Western diplomats led by the United States made it clear there would be serious consequences if Kosovo refused to cooperate. Now Mr. Haradinaj says the court may yet prove kafatik. Ka pasur veprime lëvizje në parlament për ta shfuqizuar gjyqin, pra abrogate është shfuqizoj. Derisa diplomatët perëndimor të udhëhequr led pas simple dhe pjesëmarrja e lead nga Shtetet e Bashkuara e bën të qartë se do të kishte pasoja serioze nëse Kosova refuzonte që të bashkëpunonte. Tashmë zoti Haradinaj thotë se gjyqi mund të rezultoj shumë të çlirues. Letësues, cathartic. This is a never-ending story, unfortunately, but yes, we are happy to clean our past and to answer to justice, proving that we stood for what we stood for at the time, who we were, and what we stand for today. Kjo është një histori që nuk mbaron kur, për fatë keq, por po, ne jemi të lumtur që ta nuk është se të përdoj shumë si shpej fatërisht clean our past, po që ta kemi të pastër të kaluarën tonë dhe të i përgjigjemi drejtësisë duke vërtetuar për atë çka ne mbështetëm në atë kohë, kush ishim dhe për çfarë mbështesim tani ose për çfarë qëndrojmë tani.